Gratë më dhimshin nona jem, mi thonë për dy djemtë e për burrë, o ko shumë e rëndë. Mi thonë grus mixhës se ka pas veç një djalë, e për mu ko shumë edhe me rëndë. Mi thonë qikës mixhës të ka vra baba, se veç atë qikë ka pas, ko edhe për mu shumë e rëndë. Po, i vëlloj është boll e rëndë e zërshme se na gjashtë familjari kena që të të vranë. E kam babën, dy vllaznin, dy mixhallarët dhe djalin e mixhës. Sa vjeçare jeni kanë dhe qysh e keni marrë vesh për humbjen e tyre? Unë jam kanë 20 vjeçare, jam kanë së në luftë mu krejt familja më besun, tha merri gra e fëmijë dhe ecë se këta dolën mal. Tanë që kur i kanë vra, unë krejt jam kujdes për gjetjen e tyne, identifikimin edhe krejt me modh jam ka. Ma i madhi djalë na ka jetë 11, ma i vogli një vjet edhe qështu i kena rritë. Qysh jeni ndi në atë moment edhe prej kujna e keni marrë lajmin për humbjen e prindit edhe të familjarëve të tjerë? Na i vedit na kanë nisë për Drenas edhe në Anikë zemra diçka si ka ndodhë e kum dit mas 4 ditës janë të vranë tonë. Qëto shpia qëto jena kthy fill, na kanë mojt mshel 3 ditë, jena ko të maltretune krejt, po folë Zotit, s'jena ko diçka me na bo keq neve, edhe kur jena shku në klinë në Skenderaj, ato kum ditë si janë vra familjarët e mi. Unë mas pari kur janë dalë mal, asnjë ushtori u dalë vit frontit, baba jam u dalë me tjetër kanë vllau jam u dalë me grup tjetër, Axha i madh u dalë me vllat temin të voglin, u dalë tjetër pjesë, po që ato momente krejt ishin ka bashkë. Ato janë vra katër, janë vra, dy i kanë marrë peng, vllavën ma kanë plagos në baks, ai u ko i plagosën edhe në xhami Çerezit, se ato vllavën edhe mixhën i kom gjetë në Shavarinën, i kom identifiku. E thujnë shumë ka pos gjakderdhje dhe i ka tregu mixhës se toni kanë vra. Edhe mixha, ai thënë i ka hup vetëdija, krejt ata janë vranë atje. Edhe tri javë detën e kum mojt veç vet, s'i kum kallzu kërkën as janë të vranë. Se jena kona gratë më dhimshin nona jem, mi thonë për dy djemtë e për burrë, o ko shumë e rëndë. Mi thonë grus mixhës se ka pas veç një djalë, e për mu ko shumë edhe me rëndë. Mi thonë qikës mixhës të ka vra baba, se veç atë qikë ka pas, ko edhe për mu shumë e rëndë, po ka dal ka doli e kum bo. Mas pari kum kallzu për mixhë temin edhe për vllau. Mixha i madh, ai ko 72 vjet, kum thonë u vra baba me sotin. Edhe mas dy dite kum kallzu për babë temin, Edhe për ushtarë s'kum mujt me kallzu nënës ti, s'di sa gotë dhe u kry edhe lufta. Na thejke kallzëm një së vra, thisha ju i na unë u shku dikon në që tash dhe vjen. Tanë që i ka kallzu një kusheri, e në varrezë masive i kum identifiku vllavën edhe mixhën. Me madhe jam ko krejt i kum pos në grusht, si thujnë, këqyrshin veç sytë e mi. Mi qu nënën u kon shumë zër. Edhe mixha ka nejt me neve shumë gruja u kon tjetër kon e mbos teshat. E por i kum identifiku për krejt vatohen se teshat jam njufta. Se i kena qyrë, i kena la e krejt. Edhe ato i kena identifiku. Për mu ko shumë zër, po atëherë jam ko shumë e fortë se më kanë dhimë fëmija. Ma i vogli u kon një vjeç, tjetri 11, po falë Zotit, e ka ru Zoti me atë dhe i kena pas nonat shumë të mira. Na kanë desh, na kanë afru, Zot runaj met, Zot runaj met edhe dhe sot, po valloj sot. Tash s'po mujna me doru. U bo kohë e gotë edhe në varreza këtu jena dallun se le tjetër kon. I merr gjithë cilit të të vetit, na vina, na vina për ta, na vina çdo javë gati vina. Për neve ko dhe humbje e madhe se mas luftën na diqën e dy gratë tanë 8 vjet, për neve ko shumë zër. Veç falë Zotit. A mendoni që institucionet po bëjnë mjaftueshëm për sakrificën e tyre që e kanë bërë për liri? Unë e veç për familje tem fuli, për kërkan ju, për familje tem zero kanë dhome. Zero, krejt djemt, pas dy na kanë jetë këtu, i kanë kry fakultetet edhe ju ndalë. Jon dalë jashtë se kush nuk na ka dhonë përkrahje neve qëtu kërkush hiq. S'kena pos përkrahje, tu dika me, me dalë me jetu jetën vetën, pa përkrahje. Për neve s'kanë bo kurgjë. Familjet i kujtojnë çdo herë familjet. Jashtë familjeve si me thasë. Veç familjet janë ata si i kujtojmë çdo, çdo minut jena me ta. Burë, shi, ftoft, gjithçka me ta jemi. Për neve ka shumë shtirë edhe ashtë shtirë besën gjithë. Lavdi ju qoftë. Faleminderit.